se Partia Demokratike ka gati planin për të mbrojtur fermerët dhe produktet e tyre bujqësore. Doktor Sali Berisha. Kryedemokrati Sali Berisha premtoi rritjen e pakës në 1.500 euro nëse fiton një mandat qeverisës në 11 maj. Ai shtoi se do të ketë rritje rroge për mësuesit, ndërsa nga ana tjetër foli për ulje të çmimit të energjisë elektrike dhe ujit të pijshëm. Mësuesit do arrijnë rrogën 1.500 euro, ndërsa ata të paguhen më shumë se çdo mësues tjetër në Ballkan. Energjia bizneseve do të ushitet me 6 lekë nga 18 që ushitet sot kilovati. Familjarëve do ushitet me 7 lekë. Tarifa e ujit do përgjysmohet. Nga Lushnja ku zhvilloi një takim me demokratët, kreu i PD-s tha se do të mbrojë në çdo sezon prodhimet bujqësore. Ju siguroj se në këtë ultimtimin, në këtë rikthimtimin, kam patur zero ambicie personale. Kam patur dhe kam zero ambicie për luks dhe për para. Jo. Në këtë bosh, në këtë vjesht, timen, interes. Looking for the best trading platform? Meet the AvaTrade app. Enjoyed by traders. Interesat e mia krejt tjera, por u ktheva, sepse e bashkë kërkoni një Shqipëri pa opozit. Por Shqipëria pa opozit ishte pastaj si ai disi. I tha dhe pret të ngatë e parë për të udhëzuar. E bashkë se kërkon një opozit kontrolluar nga Edi Rama, siç është Shqipëriu tani që e bën si Lolo atë pravën e Nervas Vetes. Nuk ka motiv në të madh sot të bësh gjithçka të kthesh parat qytetarëve shqiptarë parat e tyre, të rroga, pensione dhe shërbime.